Gjykata e Durrësit ka lënë të lirë shtetasin Alket Hatia, i cili 3 ditë më parë është ndaluar nga policia shqiptare me kërkesë të Italisë. Mësohet se gjykatësi Petraqësuri ka rrëzuar kërkesën e prokurorit për të mbajtur në qeli Hatijen deri në vendimin për ekstradimin në shtetin fqinj. Lënia në liri është dhënë me argumentin se i ndaluari ka vuajtur dënimin në Itali. Ndërkohë, në njoftimin e policisë datës 8 korrik, nënvizohet se specialistët për narkotikët e kanë arrestuar 45 vjeçarin pasi rezulton të jetë dënuar nga drejtësia italiane me 20 vite burg. Po ashtu bëhet e ditur se gjykata e apelit në Itali e ka dhënë vendimin ndaj tij në datën 30 shtator 2015. Duke komentuar lajmin e arrestimit, mediat italiane shkruajnë se në Shqipëri është ndaluar i ashtu quajturi zoti i drogës, teksa nënvizohet se ai është përgjegjës për 59 raste të transportit të drogës, nga të cilat 340 kg heroin dhe 200 kg kokainë. 45 vjeçari, sipas mediave italiane, jetonte në Berat në një banesë të konsideruar si bunker.